E ne ecim tutje. Unë përherë e tham, erdhi në fillim dhe ja bëri bam edhe bim. Ajo ja ka bërë bam edhe bim përherë. Bile si topi, jo vetëm si pushka. Sonte vjen përsëri këtu në skenë për të biseduar e për të na kënduar për herën tjetër. Herën tjetër do t'ja bëjmë timonin, motorin dhe vijmë të marrim atje e kthehemi kështu. A ka mundësi me marrë kështu me lift prej nalt, me fluturu ose me helikopter? Bigu mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, Naim faleminderit për ftesën, është kënaqësi të jem këtë studion tënde aq të ngrohtë, aq të nxehtë. Lesi ke publik të mrekullueshëm. E kemi edhe të ngrohtë dhe të bukur, veç edhe nxehtë, fort e nxehtë. Për atë aspekt është e ngrohtë, shumë e ngrohtë. Këtu garant unë mund të dobësohem, çdo ditë me ardhë ka dy orë në emisionin tënd, ka 200 gram, më shkrihen. Ta, ta ofrojmë. Okej. Ta ofrojmë këtë mundësi. Mirë, je shkri, goxha. Ja, jam shkri pak. A? Pak, pak. A je shkri për këngën, a je shkri për, a për, a për? A, jam shkri për këtë publik të mrekullueshëm. Mrekullueshëm, e! A ke pa Bigu, çdo muj ty ta gjenë kaj burrë kështu? Normalisht. Kështu që e kom bo një ekip të futbollit me burrat edhe një simfoni. A ke bo, a? Burra çdo ditë, po ku o burri? Hopi burri, s'ka burrë. A s'ka burrë, s'e ke gjetë ala? Ala nuk e kom gjetë, ala jam single. Kur don me gjetë? Po, kalin e kom gjetë, po princin s'e kom gjetë ende. Kali i bardhë është? Tamam kali. Big Mama, Big, Big Mama. Nuk e di a të kam pyet në emisionin tim pse Big Mama. Ka erdhi ky emër? Besoj se shumica e din, po edhe një herë do ta tregoj. Big Mama ka qenë domethënë prej fëmijërisë më ka thirrë një shok im ku kam kushtu edhe kangën për shokut tim. Qysh e vogël, ai është inspiru se kam qenë një fëmijë i plot, si jam tash. A gjithherë ke po, qenë big? Po, gjithmonë kam qenë. Po me periudha, ka pat periudha kur kam hup shumë peshë, ka pat periudha kur kam kam shtu peshë sërish. Ai gjithmonë më thirrte mu Big Mama prej filmit, Big Mama i das. Big Mama. Po, edhe mbeti Big Mama mbasi ndroi jetë ai për të hir të atij, që gjithmonë ta kujtoj edhe mos e harroj e lash emrin Big Mama, po them vërtetën edhe më ka sjell shumë fat. Si dola Big Mama, Plasa, u bona hit, bona bum. Është, është vërtet. Se kam këndu ma herët edhe si me emrin tim Besiana, po fort, s'ma ka fut njeri. E emrin e mbiemrin për publikun? Besiana Kasami. Besiana po Kasami, mbajeni mend. E, Bigu, unë e kisha dëgjuar, po, dëgjo, gjeneratat ndërrojnë shpejt, vitet po kalojnë, po, sa vite t'u banë n'skenë? Sa më janë bë, kur si 12-13 vite, po? A nuk e ke numru, mirë. Nuk e prej 2001, se i vjen, matematika ime është katastrofë. Qa ke pas matematikë? Dysh. Në fund vitit. është puna se nuk kam pat matematikë për shkak se kam qenë në Akademi të Muzikës deri në 8 vjeçare kom pat pas, pas ke Edhe kom harru atë që e kom mësu. Në Akademi të Muzikës, ke po. pas instrumenta apo? Jo, në përgjithshme kam qenë. Atë përgjithshme. Po, se atëherë ishim shumë Pak veta të cilët në Tetovë edhe u hap paralelja në Tetovë edhe nuk kishim mundësi të zgjedhim instrumente apo këndim. Praktikisht kulturë e përgjithshme, po, po, si po. kuadër i, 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 i arshëm. Keni bërë shumë kangë, po vërtet përherë je bum për skenën. A është natyra jote kjo që nga fëmijëria apo e ndërtove kështu si e imazh, imazh? Po. I energjisë, i paraqitjes. Shih, është shumë e vërtetë. Unë ndoshta kur më thot dikush çelësi i suksesit tënd, çelësi i suksesit tim është personaliteti im edhe karakteri im. Unë këtë e kam thënë gjithmonë. Unë fillimet e mia kur kam qenë më e vogël, domethënë kur kam dalë skenë si 15 vjeçare dhe si Besiana, jo si Big Mama, mundohesha ta ndroj veten time, dal si më serioze, dal si më e qetë, e turpshme, e turpshme, të mendoj se ça flas, po e pashë se publikut nuk i nevojitet këngëtar apo personalitete fallco. Publikut i Mos! Shuj aty edhe mos e ndërpre. Po po publiku ça të ke? A këto e kemi mini mama? Mini mama. Nuk është big mama, jo, mini mama. Sexy mama. A sexy mama. Mendoj se publiku duhet ta dinë natyrën e vërtetë, personalitetin e vërtetë. Unë kom qenë gjithmonë kjo, jam pak ase trend, jam pak e çmendun, po nuk dal këtu të bëj fytyra apo them, ej, ta them këtë kështu se do më dojnë ma shumë, po atë që e mendoj unë ta them troç. E thu më do, më do, kush të më do? E, e thu edhe në këngë edhe në jetë. Edhe në jetë, edhe në këngë. Jo, në këngë nuk i them gjitha të vërteta. A nuk i thu, nuk i thu gjitha, a? Mund të them 50% i them. Apo, ë? Po. Diçka ka, a, a ndikon te tekstet, kur t'i shkruajnë tekstet? Apo i shkruan vetë? Jo, po shumica, jo mundu të shkruj vetë, po nuk ma do, bre, hiç, s'muj, s'di me jo, shkru, jo. Gjithë ato që mi shkruajnë tekstet, normalisht që e marrin parasysh karakterin tim e mbi karakterin tim e ndërtojnë tekstin. Kush ka shkru tekste ma shumë? Më shumë ka shkrujt Avni Qaili, them. Avni Qaili. Avni Qaili. Ku do ta përshëndes edhe mund të them se është faktor i cili më ka ndihmu për sukseset e për gjitha me radhë. Për të mbrije, për të qenë kjo. Jo vetëm mu, po shumica e gjithë këngëtarëve ju ka ndihmuar. Është vërtet, e pa fund tekste të bukura. Nuk jam e burr, se dishem shkur Nuk jam as top e le Këmë tu kishim i ndoshta kishe me te Nëse t'ja vras dorën me ma prej Nëse ri me mu ty të rritet fama E unë jam big mama S'ka po tani Ja, unë veç për thëm. Ha. Po i bëjt fola do dëve që po reklamohen, apo din? Po. Shyqyr nuk ja ka dhënë zoti mu desh qisaj se po të kallzoj krejt vetë për tete. Mua. Në që këni e najmë. Qysh je big? Mirë, ti Je big nona, big mama. Të dy. Uha, big qysh je? Mirë, E, faleminderit. e ku met Big Baba atëherë? Ha? Big Baba më ra pas kene. A Big Baba më ra pas kene. Po i pasha zoti mu, mu bazua, din, Big Mam, me shkru tekst, banez del. Bane. Konga duhet t'jetë Po dhe, 3 sahat. uha, edhe me dy iPhone-a, kjo po selfie, se veç një nuk e nxan, se nxan veç. Jo se ë, ka, ka bo edhe kjo operacione plastike. Ku është plastike? Jo. Po çka ka nevojë kjo? Që i ka Operacione fry plastike. buzë, ti ka... Ka, prit. Qysh? Kom bo operacione, ama une nuk i kom shtu. Amo, Unë i kom smoglu. a dini Si a dhojshe e kësajna pak. Po i, i kom rujt se kur Jo, i më jo kjo, smoglova mi vënoj që ti të këngëtore që kanë bo, që jenë fryje, Po. krejt prej qitu e kanë marrë materialin. S'ka qenë një të to di që materiali bigit. Jo vetëm te këto, po edhe ke këto, pe ke unë kanë marrë. Pse, pse i fryshe ti bush, qa kishe nevojë? E, të kanë zë drejtën. Ja, më sëm kalzë, pse i fryshe, urna? Po të kanë zë drejtën, i- a di pse i fryva? E, unë hina në tripa, thash, hajde. Pse, kryt po bëjnë, po A bëjnë. pe Unë ndjen tash, a hini pe vete. ndjen? A Pe ndjen, pe ndjen, po më ka ra, mo, mos e kam. Ma, E a kisha kamerman përgjithmonë. vesh pak që ti Ja, kamerman vesh pak. Ka se vetë s'e një dia. cofë e vogël, se unë i kom patë vetë natyrale, edhe kot, shkova ke doktori, thash, frymi edhe une, mos po jes mangit. I fryva, kur e pash Pra do veten. t'i afri buzën tu Kur e frymo, pash pak, jo. veten si travestit, që u bona, muaj fytyra, kapa doktorin, kur do më heket kjo buza se do vi do, do të mys. Tha, 6 muaj dhe presish, dal nga dal më ra vete, shyqyr zotit e kom bo. Do di... Po edhe ajo është luks qef, kush do ne ta bën, unë nuk e A- nuk a them atë. vërtet, a? Po. Po mëre, po pse Unë je që do bëra ne? shaka për atë pjesën, normalisht për atë pjesën tjetër se ti se ke kompleks. Që do ne Po, kom Jo, frymë, i jo. kom bë edhe buzët, kom bë edhe botox, krejt i kom bë mërë kur i A po? kom sukse.